Një 84 vjeqare gjeti vdekin në nërënojët e mureve të banesës sësaj. Shka ku bo një bombë lëgazi shpërthimi fortis të cilës të e se shkatroj plësish banesën e një qifti të moshuarish. Gjarërën do dhe rëtorës pese 20 minuta në lagjë 11 janari në qytetin e Kuqovës dhe e ja që kam piti pasin këta rënoja. Dë bashortët Mustafa dhe Ali e Kosova janë zgjuar heret për të pyrë kafën e mëngjesit por pra si kanë dezur bombërën e gazet ajo ka shpërtuar, er. si pasoj muret e banesës janë shembur duke zënë poshë bashkëshortët, nërsa Alia gjithi vdekje në minjë hershme, Mustafa Kosova 84 të dhe vjeqë zëndodhet në gjendit të rëndë në spital. Në vendjarë kanë bërritur forësët e policit dhe zjarë fiksit, që kanë bërë të mundur në zjerën fillimisht të 84 dhe vjeqarës Alia Kosova që ishte pa jetë, po shtë rënojve dhe pasaj kanë zjerë burim. Pas në dimësë parë në spital në Beratit e Moshuari u transportuar me urgjendrit spitalit të traumës në Tiran, pasi ka pësuar dëmtime të mëdha dhe djegje në më shumë se 70% të trupit. Viktima u transportua ndërkohë drejtë morgut për procedurë e rastit ligjore. Pashortët Mustafa dhe Alia Kosova jetonit të vetëm në banes, pasi tre djemë dhe vajzë të tyre janë martuar dhe jeton jashtë vëndet. Viktima ishte paralizuar për i dy vitesh dhe për këtë kujdesi një shërbjese. Komëshit e familjes Kosova të regojnë se shpërthimi ishte e fuqishëm, sa që në një moment kanë menduar si ishte tërmet, pas ato pojnë si dole një ashtë dhe mësuan që ndodhur. Ndjeva një zhurën e dinja tërmet. Më të më zhurë, më në ndjevëm këta zjarë fikse në, në ambulancë. Një shpërthim të fuqishëm, shumë i fuqishëm bile. Dhe dolim shukoj të më ambjeni vetë kur pa më pasaj të renë. Ati pasaj morëm veshë, e dinim që janë kom shqitanë, dy pleqë. ishim shumë të mirë. Në jo pak raste, e bombullat e gazit kanë shkaktuar viktimave që ndrishtë në, në mesin e të moshuarve në vëndin tonë.